pse ai tjetri dhe mund t'ja po. Çfarë do të bësh tjetër tani? Pra bazën e krijove, unë prani thash që detyra është krijim shtrati, pastaj është diskrecioni i gjithë secilit. Nuk i ke thirrur. Po sigurisht i kemi thirrur. Jo, ata nuk u bën pjesë zgjedhje në bazë. Aty ka filluar debati me ta. Nuk i thirre më burr, nuk kanë si koha kur do i thrisin. Nuk i thirre pik. Dhe unë e di mirë këtë punë se kam bisedoj me një pjesë mirë tyre. Nuk është ashtu. Po unë bisedoj me ta tani do të po tani mirë do të takuar, një pjesë të tyre takuar, e kontaktuar. Do të nxjerrë në studio unë të çijë. Meqë unë s'është puna ka puna me garanci çase tjetër, mund të them dy gjëra? Po sigurisht. Domethënë, gjithë ky diskutim më duket sikur po flasim për partinë komuniste me struktura, me mbledhje, organizata bazë, celula, nuk është për ky problemi i Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka problemi thotë që nuk frymëzon, nuk tërheq, nuk ka asgjë të re, nuk ka figura të re, s'ka ide të reja. Partitë organizohen mbas ideve, mbas alternativave. Nëse Partia Demokratike do kishte një leadership të ri, besueshmëri që është e ndershme, me integritet. Po bëjmë direkte, disa vjet më parë, ti personalisht, disa vjet më parë. Vinje në Partinë Demokratike? Mbarojmë. Jo, disa vjet më parë, më fal. Jo, jo, pyetje direkte. Mu përgjigj saj. Jo, jo, ti personalisht. Kam... Sot po thresin vete? Po nuk vete pra sot. Jo, se s'm frymzon. Disa vjet më parë, vinje? Nuk më vete, nuk frymzon. Po, unë po themi. Personalisht nuk bashkë. Unë nuk vete në atë Këshill Kombëtar. Po, pra. Sepse ato fjalime atje janë ofenduese. Po, pra. Triumf, po themi fator. Tani nuk është kjo çështje. Çështja. Po themi. Partia nuk organizohet në mënyrë sovjetike. Kemi mbledhje celulash, grup celulash, degësh, nën degësh, etj. Kjo është organizimi sovjetik i partisë. Ato duan. Ka organizim modern i cili është elektoral. Partia organizohet me ide, me vizion. Nëse Partia Demokratike do ketë një ekip që frymëzon, do ketë dy ide, do e vënë gjithë shqiptarët nga mbrapa pa pas nevojë për celulat. Organizimi i partisë është vetëm një pjesë e vogël e aksionit elektoral. Është rëndësishme. Me drejt. Mirë, dakor, është rëndësishme, po e parë, dyta është që edhe kjo puna bashkimit është ka diçka komplet e pandershme këtu. Për mua si qytetar, ju u zit, u shat, na i shpallë dhe ta armiq, na i shpallë të shqitur, tani dy mund më prapa ju po i luteni lulëzim bashës dhe këtyre armiqve që na mbushët mendin që janë e keqja Shqipërisë të vinë me juve dhe i dali dhe i dali juaj është që këta të bashkohen me ju, ju do mbani qëndrime parimore, nëse jeni të bindur, njësoj si ata. Mbas ju mbajtën me gas, me blinda, ju than zhduku një etjer etjer, tani thonë në afroni ne të negociojmë. Ka ndonjë parimore këtë mes? Pra kjo Parti Demokratike sot, a ka ndonjë parim në integritet? Që thotë, kjo nuk shkelet, kjo shkelet. Ne kemi këtë qëndrim për këtë gjë, këtë qëndrim për atë gjë. Kjo është çështja. Po këto organizime dhe ky debat që po bëjmë, se ju e nisët duke thënë bashkimi nuk u kryet sepse s'erdhën deputetët. Po ju them s'ka nevojë për bashkim te unë. Po mirë pra rregull. Nuk bilem duket mua bashkimi duket për ta mbajtur partin ku ishte. Para 13. Para ju. Vetëm përpara. A ishte kjo tezë para jush? Para jush, a ishte kjo tezë? Kam një tezë tjetër, kam një tezë tjetër. Kam mendimin tim tjetër. Atëherë ju përgjigjem tezës tuaj. Ju përgjigjem tezës tuaj. Atëherë unë pranoj u thash që në fillim. Por kam pyetur cila është ideja e re e Partisë Demokratike? Cili është vizioni i ri sot në vitin 2021? Nga ndryshim nga 2013, nga 2005, nga 2009. Atëherë kjo më intereson mua si elektorat. Atëherë çfarë bëni ju me njëri tjetrin bashkoni, a ja fut ata në Këshill Kombëtar deputetët? Mua s'më intereson fare. Sa veta ka Këshilli Kombëtar, Kongresi Kompleti Qendror të Partisë, janë gjëra që publikut nuk i interesojnë. Unë duhet të them, kush është ekipi i ri drejtues i kësaj partie në 2021-shin? Çfarë idesh kanë ta për të ardhmen 22-shin? Mund të t'ja përgjigje. Po më fole për idet dhe për ekipin e ri drejtues. Unë të ndëgjoj me ëndje. Atëherë, ekipi drejtues, se juve sa po thatë që po më fletë për celula, për organizime, nuk del ekipi po të mos bëheshin këto veprime që janë bërë. Se nga ka dojnë ekipi? Këtu s'ka asnjë të ri? Po të mos bëheshin zgjedhjet në parti, po të mos strukturojë partia, nuk del ekipi, po se duhen zgjedhur pra njerëzit që të dali. Duhen zgjedhur njerëzit. Ekipi del duke dhënë dorëheqje rob, duke hapur vendet lira dhe hyrë të tjerë. Atëherë duhen zgjedhur njerëzit. Dhe ne prandaj bëm filluam të krijojm shtratin, bëm statutin në mënyrë që dalë ekipi. E dyta, lidhur me idet, ju thash dhe idet do duhet të krijohen grupimet që do gjenerojnë idet. Po pse si janë idet? Janë procesu teknik, ulemi të gjejmë ca ide. Ideja është frymëzim apo? O e ke ose ke? Ti vjen, ti do të marrësh votën e shqiptarëve, ke filluar një proces, një rithemelimi, ke një vizion dhe një ide. Idet nuk janë punë detyrë shtëpi, ha të ulemi çuna, gjenë një ide t'ia shesim shqiptarëve. Jo, më jo. Ti ideën e ke gjetur për derisa po bën këto. Ti sot për derisa po bën një betejë politike, ke një frymëzim dhe një ide. Idet patjetër, po idet duan think tank-et e tyre, duan grupimet e tyre. Ku ka ide me think tank do debatohen, do gjenerohen. Studi studia marksistë na furnizoi tezat në partinë. Edhe ideologjia që sa po tham. Jo, them ide. Por jo më patjetër, po mbi bazë ideologjisë ngrihen programet. Ka ideologji shiko. Ndrime, jo ideologji. Do idet pra janë, idet për bëjnë ideologji patjetër. Nëse kthehemi këtë në 2005-s, taksa është se kjo si dëgjova unë. Jo, më jo, po flasim për të kthyer ke qeverisje kufizuar patjetër. Ke tregu i lirë dhe ke prona. Po të shikosh nisën këshillë kombëtar, aty ke gjithë antarët e kryesisë.
me në një kooptim që mund të bëhet, kryetari i partisë ka të drejtë të emërojë një dy persona, zëdhën sekretarin e përgjithshëm, pra gjithë udhëheqja e re e partisë është kelisa këshilli kombëtar. Ka vetëm një problem. Tani, po. Problemi është ky, që sigurisht që një pjesë e listës do të jenë njerëz me përvojë. Sepse partia nuk mund bëhet e gjitha me njerëz të rinj. Jo, po shikoj, nuk po them unë, nuk do të thotë, por po them diçka. Pa një sistem karriere, pa një vlerësim kontributesh. Tani aty tani, ok, e kuptova, po ka një gjë. Ne jemi të sigurt sot se kush është udhëheqja e re e partisë së rithemeluar demokratike. Është pak a shumë ajo 2013-s, po duhet të jetë 2009-s e 2017-s, pra nuk ka asgjë të re. Dhe ky është problemi. Që kjo parti sot është partia e cila ka konsoliduar 20%-in. Me gjithë të proces ka humbur shansin që të frymëzojë, të tërheqë njerëz, të krijojë idenë që diçka madhe do ndryshojë. Dhe ky është problemi kësaj që ka Partia Demokratike, sepse e vetmja mundësi që kjo parti ka është të tregojë që është ndryshe nga çishte, do të bëjë një shkëputje edhe nga shkuara vet. Por shumë mund bëri përshtypje, ta mbaroj. Nuk u tha një fjalë për korrupsionin, mblidhet. Korrupsioni është problemi kryesor i Shqipërisë sot. Jo vetëm kaq. Një kuvend kombëtar, kokat e Partisë Demokratike, këta që janë ngritur për të rithemeluar, për të bërë, nuk than një problem për korrupsionin. Nuk thanë një problem për problemet ekonomike. Fare. Ishte vetëm gjithçka ishte eloze edhe një mendim si përfaqësor, pas një thellësi. A mundet një parti e cila nuk ka një vetëdije për problemet kryesore të shoqërisë? A mundet një parti që me zgjedhjet që bën, me votimet që bën mos reflektojë këtë dëshirë? Çka kush është dëshira e kryetarëve shqiptar? Duan një klasë politike me integritet, duan një klasë politike të ndershme. Dhe të paktën një parti demokratike që ka kaluar këto procese duhet të jepte premtimin që kjo gjë do ndodhë me Partinë Demokratike, do vinë njerëz të pakonsumuar, njerëz të ndershëm, njerëz që nuk kanë barrën e shkuarës, nuk kanë paragjykim, nuk po them që janë korruptuar, por nuk kanë paragjykim. Por unë di që sikurse shahet sot një ministër demokrat i djeshëm, shahet edhe një ministër socialist, nuk di kush është i korruptuar i pa korruptuar. Di që në imazhin publik janë të cënueshëm, di që në besueshmëri janë problematik, di që në frymëzim problematik. Tani kjo parti nuk i përgjigjet aspiratës së shqiptarëve për një klasë, një elitë të ndershme, perëndimore, pjesërisht 20%, 30%. Kjo është problemi kryesor që kam unë. Këtë që tha Sejamini, nuk u folin fjalë për korrupsionin, pra nuk u folin fjalë për Edi Ramën, për qeverisjen, por aty përmendej gjatë gjithë kongresit Sorosi dhe sekretari Blinken. Jo, më edhe për korrupsionin, kisha për korrupsionin e vet. Jo, jo, edhe nuk është ashtu. Edhe për efektimin mbi vetë. Një forcë e përmendja të. Një minutë. Jo, forcja do të them. Ore, forcja tani ja kanë të mëshme. Ka situojun çata forcja. Po përgjithësi tani aty flitet për George Sorosin dhe sekretari Blinken. A thua se këtu qeveris? Ata janë në vend të Tiranës. Edhe si të rrezo Joe Biden. Po e më Joe Biden shikoj çfarë thajë. Fjalimin e Berishës ishte i plotër burrë. Evi Kokolari tha për jo. Tha që duhet pritur largimi i rezolutës. Ja ma komentoni. Po atëherë pse? Ja ma komentoni. Njerëz që thonë, budallë që ka sa duash. Jo budallë, po tani ai që i rëndësishëm aty. Dhe u zgjodh si njëri i rëndësishëm. Ai u zgjodh anda një minutë. Ajo tha kështu. Duhet pritur largimi i Joe Bidenit dhe pastaj të gjitha punët rregullohen për PD-n. Edhe një të rëndësishëm ton budallë që. Sigurisht. Edhe Joe Biden. Pas kemi kohë. Juve mund ta bëni pjesë sa doni. Edhe Joe Biden nuk është problemi, jo, nuk është problemi, nuk ka. Nuk e shoh të problemin, unë shoh problem që aty nuk ka një vetdije se çfarë aspirata ka Shqipëria. Së pari ka një problem, se ju flisni pse të fol për korrupsionin, për kë korrupsion? Të vetëm, të vetë, të vetë njëherë. Të vetë, PD-s. Atëherë ju thoni që për shkuar në vetë. Në këtë kuvend sot të kthehemi 8 vite, 9 vite përpara. Apo rithemeloni juve? Jo, njerëz e patjetër më si po rithemeloni juve? A do ndiegni më, shiko. Rithemelim, ambani për të qenë pra kur ju rithemeloni, një sekond pra. Ora kam një pyetje. Apo rithemeloni? Rithemelimi vjen mbi një reflektim mbi të shkuar në partisë. Pa diskutim. Dhe thua në të shkuarën tonë kemi bërë këtë gabim, këtë do të bërojmë një gjë gjëra. Shtron edhe si u rithemeluat juve? Nuk ishte këtë herë për të marrë me 8 vite, 9 vite përpara. Ajo që u morëm dhe u morëm me rezolutë që u vete përmendët. Edhe një herë. Aty u bëmë rezolutë valla që të heqnim dorë pikërisht nga praktika të tilla siç ishte bojkoti, siç ishte djegja e mandateve. Pra, ajo është kritik ajo. Ajo është reflektim dhe kritik, pa diskutim për veten. Se ky nuk është kongresi dyta... i 5 vjeçarit, mos. Po pranë fjalë gjatë, është jashtëzakonshëm. Gjithë themelimit. Ky është kongresi. Por i themelimit ishte efikimit. Tani, po patjetër më drejtia më ndihmon me një, më ndihmon me një sinkron. Unë e thash në fjalën time, unë në fjalën time në moderne. Deri në zgjedhjet lokale 2018, por unë po them sinqerisht, kjo parti me këtë këshill kombëtar, jo kuptimin e keq fjalës, në kuptimin edhe një herë, në kuptimin e një përparimi të domosdoshëm që ka çdo organizëm për të mbijetuar. Organizmi përforcohet kur për të rihet.
një parti, një organizëm, një organizat, një klas, një familie, një shoqëri, një kom, posu për të ri. Mendo sikur në një shoqëri shqiptare mos ketë më të rinj. Mos lidhen fare njerëz. Okay. 30 vjet mos bëjnë fëmijë. Ja po ta them, një shoqëri ku 30 vjet nuk ka fëmijë. Ke absolutisht të drejtë. Tani rrugë do të jetë ka funduar që nuk ka fëmijë. Është një parti e cila nuk ka fëmijë. Benefitin e provës e keni. Ato tonë një që se ka krijuar vetëm në këtë rrugë që po thotë Tunia. Patjetër procesi zhvillohet ju. Okej, se jamini, okej, që duam figura të reja për ta për ta bërë më të. Jo, nuk po them figura për figura. Jo, po, njerëz që përfaqësojnë një niveli, që frymëzojnë një niveli të menduar. Tani ju i të shpjeguarin problemeve, i kurajës politike, i integritetit personal, Partia Demokratike e bylla. Me që filluar, ju lidhni me gjë, një sekond. Me që thoni Parti Konservatore, mund të them diçka për konservatorizmin? Se unë nuk më pëlqen se i keni vënë një etiketë vetë sepse nuk gjeni një identitet dhe doni ta krijoni me etiketa. Me që po flisim për konservatorizëm, po i them diçka. Integriteti personal është thelbi i konservatorizmit. Pa diskutim digniteti njerëzor. Pra, mos thoni konservator me që jeni kapas konservatorës, po thoni integritet individual. Njerëz të besueshëm që janë të ndershëm dhe janë të përkushtuar në interesin publik. Kur ta keni këtë ekip, atëherë quheni vetë konservator. Deri atëherë kshu me etiketa. Po unë jam do filloj nga diku. Unë jam yll, jam i bukur, jam hollywoodian. Do filloj nga diku. Ju thash mos kërkoni fundin që tani. Për të thënë me një histori të vogël, kur bëj avokatin dikur, kisha një klient, një kompani të madhe tregtare. Dhe kisha punuar dikur me sindikatat, dhe më vinë miqtë e mi nga sindikatat, dhe më thonë, na ndihmon, thonë të ngrëm sindikatat, ke kjo ndërmarje e madhe ku ti je avokat. I themë, zotri, po unë jam avokat i pronarit, nuk jam si avokat i si ndihmoj atë sindikatat. Ti je armiku i sindikatës. Po kshu i bie. Po. Tani, dhe fraksioni në këtë rast, ne krijojmë shtratin për të ngritur fraksionin. Por nuk e bëni ju. Nuk do ta bëjmë ne, fraksioni duhet ngrihet vet. Fraksioni duhet gjej fraksionin po do ta rraf njëri fraksionin aty. Ja u ngrit. Po pra ne do të krijojmë kushtet. Kjo është. Dhe ajo ajo që ta rraf. Po pra. Fraksionisti ka fikse i futeni në huaj. Po dakord. Po filloni jepi të drejtë flasi pas se fraksioni për punën të flasi pa pa. Le të flas më po fraksion, se për fraksion. Ne kemi kushtet për fraksion, kushtet cilat ende nuk janë të plota, sepse vetëm është përmendur në statut, por duhen aktet në statutore që ta rregullojnë më të plot, të cilat do t'i bëjmë shumë shpejt me frym. Pra, nuk mund të kërkosh përfundimin që sot. Hapat janë në rrugën e duhur, hapat janë për të arruar. Atëherë.